Vëllohi më e për e mboshi. Na djej me orë. Jo, po, mërë. Pa thorë, rrimë qarë në ko, isë në shpijes. Vëllohi, po. Ja, po. Shkuva më në mënja dy vetë, para një dy vjetë me po një onë një kishë dhejkë baba këtu. Tretë ishëm që ishëm këtu të në shpijes. Po nesër është e shtunë, a? Po vëllohi, do të mas nesër është e dhjetë. Mas nesër është unë. Ai, vëllohi burra, janë ne që bonë e dhimë tonë, janë ne që bonë pa tjetër, shkiqore pa bërë. Po. Janë ne e zori, shkiqore, a që gjë ne që ka bëgjë, a vetë tonë që gjë ne për i zotë zotit, piko... Për që? Vëllohi, po, për shërës. Për shërës, kë Ti zoti për e që dhosht, ti shola për mi është gjithë mund, që në këtë mund, me... Që në këtë mund? Në këtë mund. Me bo qef, me bo... Me bo që pa pako në vojnë jemi në mund dhja. Në imi fjede, mi zoti shola për shumë. Në bo që në bo që të kemi në Pako në vojnë jemi në mund dhja. Që të kemi në mund dhja. Që të kemi në mund dhja. A ti pako në vojnë jemi në mund dhja. Që të kemi në mund dhja. Ti ke pagu kush që kemi pagu në emë në rrima në ohë. Si më pagu kej? Me thonë, si me thonë atje kemë vezë për kaftë djadjo që kemë pagu. Po atë vetë sa lohë të kena pagu. O. Po boj, jo. Po s'ka halë, o ku. Në po është për pa indi ka parë, e rrëzë të dojnë për e qëtë. Për e qëtë po që e herë po pëshë. Ishme mujtë me një të rrëmë vodë dhe mirë. Pa e shtë unë në basa po e është? Se unë, jo, që e rëda konë prezente Gjamini. Këtë shtë unë në po gjithë. Gjamini të rjo ka po. Që në mbashe të erë se në mundi? Edhe bashkojme në kjerë vete, në mbashe të erë se pa të të bëma të njerë. Unë edhe të ikrove, e të të gjeljohë, që drejtët të gjeljohë. Karpazon për e të tre vjetë të shkurë të në ilja të në këtë. E ma bon një denim të një atë jetë me verë, në atë në tjepë. Një të tre vjetë. Aja ishë konë bon fitit, të ju njërë së të feja. Fitit ishë konë. Dhe a qesë anë a falë jetër në e dita. Kjerë të kishë bazdojë dhe registrimje. Unë e pa rëpe, të dhejë. A të shkësia, e kanë, të në sakë. Kamerë. A ojë? Na, tre denima të apë duke me tjepë. Kaj, kur? Ka? Që të heron në mërëtor, dhe aki, po, dhe atje ne për të një që nej, ne umë, ne umë, rullaj këm po, tharë për unë e kuro kështu, si drejt, tharë që shëf, ne, tharë ka pak e këtë alë gjithë, në rrëmë, tharë që ka po si drejt, tharë që shtu dhe, që për thëmë. Shka tha plenë, thë din kërë, ka pak me ta minë kizon gjumë, tharë që atë këm po, dhe të shka po. Tha ti tha, s'pa s'ke lije. Ashtë pas ke registrim, të dhe jeron në rëtorë. E rrypin? E rrypin mos që heqë. Tha, tri denime tha duhet me që bu, tha, pse da tonë si ke pagu? Tha që ku më pritit, ku më dhe ja tremi, ku më kontra, pe, dhe dhe të një kutë i pagu, dhe që pagu të këtë me. Dhe dhe mu rrët arpja që latin kjeraj. Aha, tha ishë në regë, tha, shpa regë dhe marë, tha. Kjerë të kërgjo me vetje. E që? Po është ta, pa vjekon? Thash, po marë, kërë e për kjerë të një. Kërë e dhe të tre këtër hopa, u këtheva prafë. Ate, ate, ta. Thash, a përmi morë si ngorët. Tha, po marë. Ngorët si ngorët, thash, a përni të unë. Tha, jo. Ani thash, unë a përmi dhe, sa po marë, shë. E
Edhe i tha, o është dhe tre denima, ta shani dhe tre, shko ollë, ta shfajtë, ollë, jom, shko me bom. Ta shpjë dhe tjo më shko, aj, që ishë në kërë, ta shumë bërë thamë jabon tre dhe një, pa të dhe kota. A jabonim dy edhe një, pa thona. Ta shpa për zonë ishë. Shko dhe një, pa të me t'i bom, ta shpjë dhe rinë. Shpjë dhe rinë. Shpjë Në me fërë në kjerë në parëgjistru, në gjithë kjo thë ju në kjerë atë, e ka pushin e borë dhe teshët, kanë garë. E, shumë në thonë, një fërë tha, një mërë i tha. A të shka mërë thonë, ha? Tha për në vjen kjerë, që ka pushin borë, në gjojnë e tha për tha, a të shka ka marë, po kjerë të marë. Tha për në vjen kjerë, që ka pushin borë, tha e ty dërë me të kojnë, Ta vi posha lojt, ta që s'flen kjerë, ta i mërë e rritë. Ta shlera e rritë, ta shpo shka i bën ju kësoj kamerë, shpo, e? Ta ti, vish hes, ta po hes, ta shpo me mërë, ta. E shka i posha nga dha kësoj, ta punë për neve, ta. Ti me apo. A ta dhe zi ka i sigurë për pritë që që që? Ja, ta jo, ta natër në më të që. Po i zërë në dytë më të bërë. E njerë e rritë për një me rritë. Një pasëpim njerë? Njerë sa nuk e rritë. Sa shumë kështë se për një hejtë. A jo valoj sa pim ka jërë, po ty sa të dashtë. A dhe njerë e rritë me dhanë edhe dy cigore. Që se mja po e zhitë një përra? Pumër ka mija. Që pumër? Ke ditë më gjithë atë e përshë, ha? Që? Ke ditë më gjithë, po shkatë? Ke ditë më gjithë atë me fjallë. Shkua të shpia për dhëmë të mire. Ta zhëmerë, ta shkuri ka dorë kjerë i të regjistrimi, ta që e tre ka dërë mujë, po. Ja, po, pëse se ki këshyre? Po shkrujta, s'ka. Në njëmerë në një këshyre, e? Po s'ki shkruje, që, po. A, vaj, la, me, që. Në lua. Ki bërë, tha jo. Jo, bërë. Ta thiri një unë në bojë telefonë. Ta shkruje.